Pare se të filloj me videon, do juftoja të abonoshit në kanalin ton, Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marr një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Lëngu që heqë ndyrën nga mëlqia dhe pastronë zorët, receta që ka habitur edhe mjekët. Përshka të plakjes, funksionet të organeve të trupit përketsohen edhe në përjetoj me problemet të shumë tanë të tila si. Problemi i zorës të trashë humbja e shikimi, për më tepër. Yndyrat mund të grumbullohen në mëlqi duke shkaktuar kështu edhe probleme me shëndetin e përgjithshë. Me gjitha ju duhet të përdor mënyra naturale për të parandaluar dhe trajtuar këto probleme. Një ndër mënyrat më të mira naturale që mund të përdor një kura dhe recetat të ndryshme është edhe panxari. Kjo doj perime e kuqerem të europiane, shpesh mund të shtojnë në salatat të ndryshme dhe ushqime që hajnë për të përmirësuar dhe ofronë përfitimet të shumëta shëndetësore. Duke përfshirë shikimin e përmirësuar, pastrimin e mëlqisë dhe pastrimin e zorës e trashë. Përveç kësaj, panxari do të mbështes shëndetin e zemrës dhe do të përmirësoj gjithashtu edhe pastrimin e trupit nga toksinatë, që radhë mund të reduktoj edhe stresin dhe të qetsoj e nervat. A i gjithashtu ka veti të fort antiflamatore dhe është i pasur me antioksidant që parandalojnë dëmtimin e radikaleve të lira në organiza. Panxari i kuq është një nga më të mirët për të ofruar vlera për organizmin tuaj. Vërtet është i vogël për bërë një punë shumë të madhe në trajtimin e problemeve të shëndetit. A i ndihmon në tensionin e lartë të gjakut, anemi, në tretje, kostipacion, në lëkur, dhe ndimon në parandalimin e problemeve të veshkave dhe së mundjeve të ndryshme të zemrës. Por pristni, nuk kam baruar me kajqë. Panjari gjithashtu ju ndihmon në përmirësimin e qarkullimit të gjakut, parandalon formimin e perdës së syrit, dhe rrit gjithashtu edhe aftësin e trupit tuaj për të pasur një mbrojtje më të mirë imunitare. Panjari i kuqë ka shumë vlera shëndëcore, duke që nëse është i pasër me vitamina minerale dhe përbërës organik, si vitamina C, magnezi dhe hekuri, bakri dhe fosfori, duke që në të njëjtë një nkoj një burimisht këlqyër me antioksidant, a i mund të ofroj një mbrojtje më të lartë kundër shqeqeri natural dhe t'hull dhe të trajtoj problemet kryesore si që janë diabeti. Gjithashtu bën mirë shumë edhe për shëndetin e zemrës. Fibrat që ndodhen kryesisht të panxari i kuqë, dimoj për të ullo nivelin e triglicerideve dhe kolesterolit, duke ngritur nivelin e kolesterolit të mirë. Trigliceride në nivellet të larta rrisin shumë mundësine për të pasu një atak kardiak, ndërkoj që konsumimi panxarit e ullë këtë nivell, falë për bërësve të ti, Do të reduktoni defektet në lindje. Panxari është një produkt i shkelqyër për grazë të të zanat, duke që nësë është një burimi mirë i vitaminës B, folatit, a i ndihmon për zhvillimin e shtudhës kurizore të bebet, mungesa e folatit si e një sër defekt është të e të por salinduri. Parandalon zhvillimin e qelizave tumorale. Studiuesit ka në të reguar se panxari është i mirë në parandalimin e qelizave të dë dëmshme të lëkurës, moshkrive dhe sistemi tretës, duke që nëse përman pigmente betain i cili pëngon zhvillimin e tyre. Parandalon probleme me përde në syri. Plot me beta karoten, panxari ndihmon në parandalimin e kataraktit ose përdës e syri. Por edhe problemet të tjera të dobishme të shikimit që vinë si pasoj e moshës. A është një afrodizjak i shkëllqyër. Vërtet tha me së njënë me një frut pasjoni, por e vërtet e është se pëngjari mund tjetë afrodizjak i vërtet. Pëngjari përmba një element të quaj oksalat, konsumimi me të pritës i ti mund të kristalizoj lëngje dhe trupit dhe mund të shkaktoj probleme me veshkatuajak që në kohë të lashta njerëzit e kanë përdorur pangjarin edhe për ushqime të shëndechme që trajton problemet të ndryshme shëndecore. Rumakët e konsideronin pangjarin një element për të trajtuar së mundi dhe problemet shëndecore të t'i dhasi ulja e temperaturës e trupit. Pangjari është i pasur me vlera ushqimore, pasi përmban vitamina, zinc, iot, magnes, kalium, knatrium dhe nitrate naturale. Vetit e pangjari njën edhe për faktin se rifunksionin e organeve dhe pas trunë fshikëzë në tëmë thet dhe dhe shka. Për shka të numri të lartë të, të lëndëve ushqyese, këpërime në mënyrë efektive të rajdojnë së mundje si diabeti, probleme me gjumin, sistemi mund të dobut, anemi, arterosklerohës, presion të lartë të gjako dhe probleme me tiroiden. Efektive të mansori ti është në e kuqe urinës. Të janë përfitimet më të rëndësishme shëndëcore nga panxari. A i do të përmirsoj qarkullimin e gjakot. Pa është i pasur me nitratët të cilat konvertojnë në nitrite, rëndihmojnë në bakterjet e gojës dhe kështu rritë qërkullimin e gjakun në tru. Pa gjarë njët për efektet e jarë që ka në funksionin e shëndetit të mëlqis. Pa kuq i kuqë është të te për i pasur me hekur, kështu që konsumimi ti ndihmojnë në rigenerimin e qelizave të kuqë të gjakun. Pra kjo perime trajton qërkullimin menstrual dhe simptomave të menopauzës mund të parandaloj madje trajtoj edhe tumore. mure. kanë të reguar se lëngu i kësa e perime ka efektet të fuqishme antitumorale, mbrojnë qelizat dhe ndimonës gjerimi në qelizave të reja. A i redukton presionin e gjakut? Sa si e lartë e nitrateve redukton presionin e gjakut, kështu që konsumimin dy gotave lëngë panxarit gjdo dit, mund të reduktoj në mënyrë dramatike presionin e gjakut. A i trajton inflamacionit? Panxari është i pasur me antioksidantë të cilët rrisin imunitetin dhe luftojnë inflamacionin. Ai do të trajtojë kapsullakun. Lëngu i panxari trajton probleme të tretjes dhe përmirson metabolizmin, kështu që efektet e tij në tretjen e ushqimit mund t'ju ndihmojë të kuroni edhe kapsullakun. Do të trajtoj anemin. Panxari i kuq është i pasur me hekur i cili ndihmon rigjenerimin e qelizave dhe të kuqe të gjakut. Rëdhimisht parandalon ndalon anemin. Ai do të përmirësojë lëkurën. Kjo perim është jashtëzakonisht e mirë kundër plakjes, fal folateve me të cilat a e është i pasur. Folatet parandalojnë rrula dhe problemet të tjera të lëkurës. Konsumi i regull të këti lëngu dhe të bëj lëkurën t'uaj më të shëndechme dhe më të ndryquar. Përmishto në murin dhe më ndjen. Lëngu i panxari dhe gjithet e panxarit një mojnë në trajtimin e depresionit dhe relaxon problemet e kujtesës. Panxari është një zhardoket e cilet janë thurë shumë lavde për shkak vlerave fantastike që ofro në shëndetin e njeriu. Në praktik, kjo perime në, në tokës me për i vlerave ushqyese më të mira të shëndetit të organizmet. Kjo perime duhet të konsumohet regullisht që të përmirësoj funksionin e trupit. Në këtë video dhe të mësoni se si të përfitonin maksimum nga vlerate panxarit në shëndetin të uaj. Do të keni performans më të mirë fizike. Studimet kanë konfirmuar se lëngu i panxharit përmirson forcën e njerëzit gjatë aktivitetit fizik dhe i jep atij më shumë energji. Ky lëng duhet të pirë 90 minuta përpara aktivitetit fizik, ndërkohë që efekti i tij jepet 2 deri në 3 orë pas tretjes. Në të keni një peshë më të shëndetshme. Njerëzit që hanm më shumë panxhar ose pinë lëngun e tij rregullisht kanë tendencën të bëjnë zgjedhje më të mençura ushqimore falë tyre, por edhe vlerave të rëndësishme që ofronë panxari, ruajtja e një peshe të shëndesh trupore të të bëhet me elektë. Trajton tensionin e ullët të gjakut. Panxari është një perime shumë e mirë për ullën e tensionit të gjakut dhe konsiderohet një trajtim alternativ mjekësor nga hipertensioni. A i rekomandohet të konsumohet regullisht si një kurë rëndësishme kundër tensionit të lartë. Panxari ka tendencën të hape në të gjakut dhe të përmirsoj qarkullimin e ti ka efekte të cilat vërehen rregullisht edhe në formën e lëngut. Panxhari është i mirë dhe i pasur me fibra. Një racion me panxhar ofron 3.8 gram fibër ose 15% të dozës rekomanduar ditore. Fibra është mrekullueshme për sistemin tretës. Do të keni një gjumë më të mirë. Përbërësi aktiv në panxar përmirëson shumë më funksionet e trurit, aftësin e nëzitjes e kujtesës, trasmetimin e impulseve nërvore dhe zbutin e inflamacionit kronik. Për më tepër këto substanca aktive janë do më thënë se për përmirësimin e cilësit si gjumit. Lëngu i panxarit është shumë i fuqishëm nëse nuk e teproni mund të shkaktoj edhe shumë benefite, por nëse e teproni mund të shkaktoj kaos në sistemin tretës. Konsumimi Kosumimi tepër të për i lëngu të panxari shkakton akumulim të metaleve si hekuri, magnezi dhe fosfori në mëlqi, prandaj duhet të përdojre gjithmonë brenda normave. Panxari është i pasur me antioksidan të cilët ndihmojnë trupin të, të pastrohet nga toksinat dhe të forcojë sistemin imun. Panxhari është i pasur me fibër të cilët kontribuojnë në shëndetin e zorrëve tuaja duke trajtuar problemet e kapsllokut. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoj atë buni like dhe të shpërndani atë në profilin të uaj në mënyrë që dhe informuhem dhe miqë të tu.